Dhe këta të spakut njeri u treguan shumë të sjellshëm. Me erdhe aty me morën, me erdhe me morën. Do me thënë erdhe a unë, se sështë se kam gjerë unë të vinë të me marin. Ne këmë rëzim se kemi makina tonë në pratë punës, dhe jo po të vinë me autobus. Që shkë mua bitë? Nejse. Gjithë se si të vëtëm në ato 6 ora, 9 orë sa u bendë se kushin në mëroj, ishte shumë mirë. Falim diri. Oke, do t'i beqaj, do t'i beqaj lute, mund t'ju bëj një. Pyetje si gazetare, atyre, përsa i përket në regull, folët që në spak nuk jeni sritur vetë, por atë, dhe me pak pan... Si shpët do të thoja, do me thënë që në bas të akuzave dhe të këtyre gjërave të tjera me pak fjallë, po që duat të sem rrjedhim ishtë që për parban më maqin nga një, që dhe ke mbermalin, fol, je po gari këtu, që dhe ke mbermalin? Atëri nuk në faktë zotin mamaqi, për e rralë mamaqin e kene, latin, apo jo? Po, pra ta. A, aktori, nejse, nuk kam parë to, që e majme që në Portokalia, atëre që e shikonjim, ose në këto të tjera, pasaj qarë bajtë në dyshtleja, nejse, për gjithë se si, personalisht unë nuk e njohë, do me thënë. Po, si ka mundë si që dërën gjithë të përgjimë e këto fatura gjërët. O, apo nuk e, ore nuk... Të lokaliti. Po, dili që lidhe ka mundë është gjime restorantet. Mund të kem grenë në njëra typ të restorantet, se unë jam qefri. Këtyre gjërave të detit njerë, si do mos i kam qef, që i kam qef. Janë të mira, se më ka të Do thënë doktori mjeku, jo doktori Sali Berisha, nejse, gjithsesi. Dua të them që nuk kam lidhje fare me këto që kanë dalë, njerëzit të letë lejnë, karvani, hecëm për para. Falim deri, sukses në jetë. Ishet shumë i qartë.